Mirë mbrëma të gjithë juve që po na shikoni miq të nderuar të Radio Televizionit Fontana. Sot jemi këtu në gjimnazin Haxhi Zeka e që ky gjimnaz dikur është përmend në gjithë Republikën e Kosovës. Nuk e di arsyet, po ka pauzu një kohë ky emër i këtij gjimnazi, po si duket tashmë ndoshta edhe me ardhjën e drejtorit të ri, po mbase edhe me vetë personelin në përgjithësi, ka fillu që ky emër të rikthehet në këtë gjimnaz. Jemi këtu që ta intervistojmë drejtorin, t'i shohim edhe të gjitha aktivitetet të tjera brenda kësaj shkolle, të cilat tani më kanë fillu që të marrin, pra po thëmë, emër të mirë. Drejtor, përshëndetje. Përshëndetje dhe për ju, mirë se keni ardhë, është kënaqësi. Mirë se ju gjetëm, kënaqësi është jua. Drejtori, si se thash edhe më herët, ky gjimnaz ka fillu që të marrë hapa drejt rrugës së mirë. Na trego pak se cilat janë sukseset të cilat kanë reflektu të mësim dhansit, qytetarët, nxënësit e që kanë fillu ta marrin këtë bindje të mirë për këtë shkollë. Faleminderit për jush, faleminderit edhe për komendet, cilat i paraqitë fillimisht, për lavdatat. Gjimnazi si gjimnaz, po dihet, më thonë është i vetmi gjimnaz komunët tonë, meriton të jetë shkollë, të jetë gjimnaz i nivelit ashtu që duhet, po përpiqemi vazhdimisht që të krijojmë klimë mjedis mësimuar ashtu që duhet, pavarësisht asaj jemi në gjendje çfarë jemi në gjendje pandemisë, po si do të thotë si shkollë, si gjimnaz, kemi bërë përgatitjet para prakë për fillim të vitit shkollor. Me klasë 10-a kemi filluar që është në mesin e shtatorit, në klasë 11 dhe 12 kemi fillu me 21 shtator, me orarët kërë të shkurtun, më thonë kuptohet, populloj me 3 ndrime, kështu që për deri me tani procesi po jetë shumë mirë, më thonë gjitha përshkon në rregull, jemi të pajisur me të gjitha mjetet higjienike sa i përket parandalimit ty në mosa për COVID dhe për zdëzion, procesi po jetë mirë, dhe është zoti që të na mundësohet të vazhdojmë tutje në këtë formë. Drejtor, a në nxënësit, a kanë vështirësi që të përmbahen orarit të cilin ju e keni caktu? Po, pyetje me vend shumë, Fabian, kjo dhe më thonë se për këtë orarit kem pak të lashën, sidomos me fshatrat që janë që gavitojnë në pjesën e usë atje, si themi në fshatrat e mi vadës, atje po kam problem për shkak të transportit, këm gritë që cimë në drejtorat shërbime publike, që t'ju mundësohet një transport kombi busës e diçka tjeshtë, po ka vështërsi edhe në treva tjera, po si të qoftë prapë pjadalin disi dhe në zanë po gjinën më utu. Të futëm i tani brenda objekti të shkollës, po flitet që tani më nxënësit janë ata të cilët mbajnë disiplinën brenda shkollës. Po, si mbas planit Ministrisë së Arsimit për organizimin e mësimit në gjendje pandemisë, dihet edhe planit që është vërtet parapamë dhe mi gjitha Ministria e Arsimit e parashen që mësimin mbetet që vetë drejtoria e shkollës ta organizojë. Më thonë organizimi bëhet duke u formu, task force është formu, gjithë ato e në formu me ko, po pasta e kom ndin nevojshme që me këshill rinor, këshill të nxënësve, të formoj një lloj orari të aquj ashtu, që pushimi brenda 5 minutat të menagjohet pak a shumë për nxënësve, për dukurit jo të livdushme, të themë kështu, pinje duhonit e gjona tjera, dhe ka pas efekt. Dhe të të nxënës të pjesa më e madhe për jenë të interesum të kujdestarojnë ato 5 minutin, edhe t'ju dhonë vretje shokëve, shoqeve veta që mos të grumbullohen një vend, mos të frekuentojnë shumë banjen me shumë persona, kështu që për shosë ka pas efekt, pavarësisht se është edhe kujdestaria ditore e profesorëve, që kujdestarojnë, po ndim të profesorëve ka ndalë edhe nxënësit që po kujdestarojnë gjatë pushimit. Po, gjatë procesit mësimor, gjatë organizimit orës, për shembull, janë të kujdesshëm, ju përmbahen në të gjitha masave nxënësit? Gjithsesi. Sa nxënësit jemi në klasë? Kam 22 dhe 24 nxënës janë. Mirë po, në gjitha klasë,
kem planifiku sistemin U të bankave, sistemi asi dhe nxënës të më thonë të i përmbohen aso e distancë, bile minimum 1.5 m distancë me zveti, maskat vazhdimisht i bajnë, tash me thonë të vërtetën të e në tri, në disa rase në dhe të pak kujdeshëm, po duhet vazhdimisht mi qërtu, mi këshilu që maska është e domosdoshme. Edhe distanca, më thonë qka e në ma primare. Primare janë distanca, maskat mbahet edhe i gjinë. Dezinfektusti kanë në për klasë, dezinfektusti kanë në për koridor, në banjë kanë shamponat për pastrimin e durve, këtë vetë kemë vendosë shampona me automat, që mështë ketë kontakt shumë, po me atë automatin, në më thonë gjitha i kanë në dispozicion, ujtë është pa problem, më thonë njëtë sanitarë janë krejtësisht në vajgu, dhe i tash nuk kemë. Sa në gjamësi janë si vjetë në këtë shumë? Kemi ramje në krasim e vitin e kalun, kanë qenë 920 në zëndës, përmënoj për klasë 10 dheri në 12-ën, këtë vetë i kemi dikun 875 në zëndës, diku që atë. Shqitë se numri ka fillu të bje. Drejtor, kemi informacione që disa nga personeli i kësaj shkolle janë infektuar me COVID. Po? A na tregon pak procesin si ka shku kjo deri tek infektimi? Rasti parë që është paraqitur në shkollën tonë është rasti me psikologën e shkollës, më thonë kosovare more. Ajo është paraqitur me simptomën, më thonë pozitiv. Edhe testi pasi që u ka bërë, do thotë dhe pas intervistimit të saj, në më thonë, ka paracit kontaktin ku ka pas më shumë me cilë kolegë së asi, pasi që kjo është psikologë, ka pas disa seanca me disa nxënës, po gjithë të e respektu distancën, edhe kolegët cilat ka pas më te për kontakt me tua, kanë bërë testin, kanë rezultua dhe ato pozitiv, më thonë një përsejshë gjuës, në falë, e përsejshë historisë, edhe përsejshë atjetër është në bibliotekë, punëtore bibliotekë. A dihet se ku është infektu psikologja? Dhe si mas kontaktit që kom pas telefonikë, më thonë bisej telefonike, më thotë se drejtarë në familjen time, kur është të matur, dhe më thonë kanë qenë dy antarë të familjes me pozitiv, këto unë nuk e kom ditë ma herë. Dhe më thonë, ajo e ka ditë që janë të infektuar? Në informacion dhe prap, në telefon më ka thonë, po, më ka thonë si kom pas dhe antarë të familjes ju para prakisht nuk jeni kontë? Jo, unë nuk jem kontë djeni për që ka pas asit, që kur të kisha qenë djeni nështë me ku i kisha thonë që më sparaqitet derisa ose të bën analizat me ku, po si të qoftë. Mirë, si e vlerëson ti këtë veprim? Veprimi, si themi, jo nivel, se djetë në qëfar gjendje jemi dhe djetë rekomandimet e djetë këshillat që jepim për institutit, që të kemi kujdes këtë farforme. Si thëmë, para prakisht është dashë që të rëgoj, për shamo që janë të infektu më antarë të familjës dhe ish liru, për shamo për qatë kohë, ose me kohë ishin bon ato analizat dhe kështë për qatë kësaj kohë, për diri si sa ka qenë në shkollë, ka majtë seanca me nxënës? Ka majtë seanca individuale me nxënës, individuale, po thëtë atje si sonësat, dhe me thonë drejtën, profesoresha ka qenë shumë me kujdeshme, me thonë si në mosë, si në distanë, si gjitha, për sa ka qenë orarën e punës, edhe me sonësat që kanë bëjt me nëzënës normale, ka respektuat distancën, kështu që tek nëzënësit nuk ka vërë, s'kemi shaja t'ilë dhe diqka. A njërë të këto, dymë si nëzënësit të tjera? Kjo është njona punëtore e bibliotekës, edhe njona është profesoreshe historisë. Natyrisht që kontakti me nxënës ka qenë? Profesoresha gjithsesi si ka pas kontaktin, mirë po na momentin kur na është komentu si është pozitiv, ke marrë rekomandimit për institutit shëndetit publik në tej, për doktoreshës dhe na ka rekomandu që gjitha klasë ku ka dhëmë sim, profesoresha, mi dezinfektu, mi
bibliotekën e kemi dezinfektu fill, zyrën e psikologët fill, dhe kështu që e kemi marrë këtë ato masat e nevajshme që ka duhet që infekcioni mos të rapë. A kemi me mëndu që në zanës të cilët kanë pas kontakt spako me psikologën që të vetë izolohen? Ke pas kontakt si duket me një nxënës kukleci, ka pas, që ka pas rasin e maherët nona që ka vdek, pa. Me ato ka pas kontakt dhe me ato ka pas problem më sënë e kujnë, edhe kështu që profesorisht a vazhden që ndërë dy javë në vetë izolim, dhe i sot përsëritë në analizën. Mirë, drejtër, atërë të flasim pak për kabinetet, në tashmë përdije që jemi në kohë pandemije, sa janë funksionale kabinetet? Të thamë drejtën, Fabian, kabinetet e informatikës, kabinetet biologjisë, fizikës, i kom ndërprej, dhe të të përshkak të kushteve cilat jemi, edhe, dhe më thonë, frekuentimin kabinete, kom pa rrezikun se mund tjetë me rrezikshme... Rrezik potencial. Potencial për nëzënë, se kontakti ku ta di une, kështu që mësimit më bërë në për klasë. Kabinet aktive kom kabinetin e kimis, ku profesori Gjaviti Meraj e ka projektin mësimin për në zhvillimi karierë në projekte bazume, edhe e ka marrë përsi për në formimin e dezinfektusit të shkullës. Ai kabinet funksionon i kimis, edhe kabinet tjetër që funksionon është kabinet i asetit, që është i financuar për USAID-it, aty janë grupi i nëzëndzve, grupi teknikve, grupi, loje grupe ndryshme, edhe ai është aktiv. Kabinetet tjera ju. Çfarë roli ka, çfarë funksioni ka kabineti i asetëve? Kabineti, ka konkretisht bërë? Kabinetin e asetëve është kabinet, si tëm, të kabineti kompletum, në më thonë të kabinet që përfshin shumë lami aty, në mesin e ty një janë grupi i nëzënzve për gazetari, grupi nëzënzve për ESE, i kanë gjitha pajisjet me kamera, me mikrofona, me gjitha ato, është grupi i nëzënzve që kanë prirje për mjeshtri, thamë kështu, grupi i nëzënzve që kanë prirje në roba qepsi, në artë, në pikturë, në thonë, ai është kabinet funksional për gjitha këto grupe nëzënzve. Drejtor, nëse s'ki më shtu diska, në me knaci kishim vizitu edhe këto kabinete, që t'i shofin edhe shikua si ton... Gjithësësi, knaci është edhe ime, t'i shini gjonat ma konkretë. Tani gjindemi në salën e aseteve që edhe vetë drejtori nga tregoj për këtë salë, këtu jemi bashkë me zavendës drejtorin i cili do të nga tregoj se qka funksionon ma konkretisht, qka mësojnë nëzansit e gjimnazit në këtë aset. Përshëndetit. Përshëndetit për juve. Si ka lutësit? Mirë, faleminderit. Atër, të lutëm, a nga spjegon se këto pajisje për qka janë, qka funksionojnë? Këto pajisje janë sjellë nga programi ASEDIT, e financuar nga USAID-i. Janë disa pajisje që nëzënës mund të shfrytëzojnë për punë praktike, ndërto është makina me CNC router, e që shërben për shpim të drurit, pasta është makina tjetër me laser, e cila shërben për paraqit imazhët ose skemat që punohen në formë elektronike, në materialin drunë, se qëfar do qoftë tjetër. Kemi makina për rroba qepsi, edhe ato prunojnë me një aplikacion cila dizajnohen dhe pas të ekzekutohen në materiale që fare vendosin brenda sajna. Po ashtu kemi pajisje tjera teknologjisë, janë laptop, janë kompjuter, printer, skaner dhe instrumente tjera që shërbejnë për matje në rrims, skema tjera që shërbejnë për mirëmbajtje në plakave elektronike në pajisje teknologjisë. Këto për shambull që po i shofim, kamera mundet me i fokusu, po besoj. Qëka mësojnë nga konkretisht? Në zënës bëjnë eksperimente, për shambull dhe marrë një plak ku bëjnë, mund ekzekutohet një skeme semaforit. Se si funksionan me kodët saktuar. Këto janë instrumente për matjen të rrims, që janë me ampermeter ose me voltmeter. Janë grupet e nëzënësve që në bazë të prirjev që i kanë ata pomenoj për shkencë, vinë këto dhe ponojnë
së bashku me profesor. Mirë, tash atje po shifrojmë makineri tjera, po, po televizioni atje është ekrani, i cili lidhet me pajisjet dhe për cilën po mënoj prezentimet që bojnë nga ona nxënësve. Gjatë ligjëratave, gjatë punës që e bojnë ata drejt për drejt. Atë janë disa vegla, po, janë disa vegla, po mënoj një tablet me vegla cilat nxënë që shfrytëzojnë. Edhe këto janë donacioni Saidit. Vazhdojnë që të pajiset akoma me pajisjet të tjera shtes kjo? Për momentën është përmënoj me kapacitet të mjaftushëm, i posedojnë gjitha pajisjet e nevojshme për grupet që janë kriju brenda shkolle, ndryshe qëhet edhe klubi i teknikve. Këtu është printer, skaner, fotokopius. Këtu është një pajisje e cila shërben për paracitin prapë të imazhëve. E kemi një pajisje cila mikroskopike, shërben për lëndën e biologjisë, edhe për elementet tjera në elektronik për identifikimin e tyre. Këtu e kemi... Këtu është edhe profesoresha, përshëndetje profesoresha. Përshëndetje. Juve mereni vetëm me këtë makina, po? Po, une e kam pak përsti për punën e qepjen e maskave me nxonca. Ta nxoncat e bojmë punën e modhe, na i përgadisim që është bot, qepja, motjet, atje i bojmë, premjet, që shkopen këta elastikat këtu edhe këtu që shkipen. Na menuemi a qitë edhe një logo të shkollës maskave maset i nëreqim, duhet me programu që tu ato edhe e qesim logon Gjimnazi Haji Zeka, besoj si dojmë ja do mu i maru për kretë nxonësat të për kretë profesorat e shkollës. A jemi pa isme materialet të po, duhet? Po, krem mjaftushëm, drejtori na kanë dimu, na ka ble materialin e ato që ka duhet na kretë, këto e kemë pas këtu të shkollës, kjo programi se na ka e, kështu që me nëzonë sa kretë i kemi bo përgaditjet. Sa maska mundeni me qepë brenda ditës, për shambull? Më varet që është kemë ko puna nëzonë sa si e në shkollë, për mësë me hupë shkollën ose na profesorat, po të shumë dhe që është janë nëzonë sa të lirë që është mujnë marë në shkollë, mujnë, nëse kur të janë isim punës intenzivit, mujnë 5-6, për 2-3 orë kështu, po jo për tonë ditën, se fëmija kanë shkollë dhe nuk mujnë mënajtë tonë kohën këtu, se e në pevenin ndryshme, tani du të më këty ma heret e shpia. Mirë, për dërisa ju të fillëmi me qepjen e një, nuk e dinë, dështë a logo apo maske? Maske. Maske, atëherë ne vazhdojmë tek një nxënës tjetër këtu që e ka një përkushtim pak ma të veçant në kompjuter, përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Artjan Zovaj, nxënësi i shkollës Haji Zeka, jam në nën kryetari i klubit të teknikëve dhe jam duke punuar me një makinë CNC, që është lazeri kompjuterik dhe jemi duke bërë një punim, që cili mund të duhet të ekzekutohet kështu, duhet të hapim fajlin. Për shembull ne kemi bërë radio fantomën. Duhet të vendosim me performancat. Dhe pastaj duhet ta konektojmë me lazer. Dhe kur të fillojmë play, kjo do të filloj ta ekzekutoj. Dhe më thëmë kjo tash fillon me ekzekutu po. Këto komandën që një gjepat. Mire, a ke pas të vështirë të mësosh me këtë program? Jo, nuk e kemë pas, përpora kanë qenë edhe disa trajnus, të cilë e nga ka mundësu një letësim shumë të malë të punës që kemi bërë. A vini vazhdimisht në këtë salë këto më? Jo, e kemë arrojnë në caktumë, përshka këte mësë të mbisi se urojnë si murë, edhe kemë tri herë në javë. Tri herë në javë? Në javë. Qëka kene i punu dhe rritash jo? Këtu kemi formuar logon edhe në tek dira e klubit të teknikeve edhe kemi jemi tani duke bërë një punim për një orë e cila është në logon e shkollës tonë që Gjimnazi Haji Zeka e cila do një kohë shumë të gjatë për të punuar. E qartë, po tani ka në i defekt diska që s'po fillon? Po, ka një defekt tani se konektori nuk po punon, është prishur. Edhe nuk mundet me... Nuk mundet me jap komandën dhe nuk mundet me ekzekutu punimi tonë. Mirë, atëherë po kjo tjetra, jënë të dyat njëjta apo jo, kjo është masinë CNC edhe kjo, po kjo është për këdhenëtje, kjo mund të pëndoj edhe në materiale më të fort, jo vetëm në drupër edhe në hekur, edhe ndo një material tjetër. A jo atje? Kjo është vetëm shpusja, e cina mundëson të bëjmë bëjat të ndryshme me të. Kjo funksionën dhëtë mund të vetësit, kjo përshka që kujtjesit. Na po
kemi moska, siç më shenë, aveq ja bo e kemi fillu me qepje me dorë, pas da e shkujna të maqina dhe e bojna me pej e kemi mira të qështu, të veq jemi të e formën pak. Dhe më thënë me dorë vetën formën? Po. Po. Po mirë, lastikun që shavën dhe? Lastiku njerë e prejna për mes, pastaj gjatë kepjes, ka fundi e fillojnë këtu ku e kena kep, ja kapim lastikun. Mirë, që shku ju shkon puna për ndryshe? Puna shkon mirë. Masat këto prerjet po, i masat, bani? Po, masat e kemi 26 me 16. Në tonë është standarde kjo? Po, zakonisht është si qëto maska që i kemi natë që të të vënume, jënë masat e qësaj maske. Po materialin e vreni që është i mirë apo jo? Po, materiali është shumë i mirë, është pa mbuk edhe nuk shkakton alergji ose diçka tjetër. Mirë. Do të thonë keni studiu dhe materialin? Po, edhe materialin, po jemi po kemi qenë në teri tek rroba çipse të ndryshme dhe na kanë propozuar këtë material. Tani na kanë ndihmuar drejtori për me blej. A jeni konsultu me ekspert tjerë për shambull? Po, me prof jam ma shumë marrë me këtë punë, u konsultu me shumë ekspert edhe pasa kemi vendosë për qëtë material. Mirë, profesoresha, jemi gati që atjemi pasë si e bënë qepjen? Po, po, gati edhe pak dhe sa të bojmë në zonësat të gashme, tani e bojmë qepjen. Mirë, për diri sa në zonësat të bojmë të gatshme për me bo qepjen këtu, atër nga të rega se sa është interesimi në zonësve këtu? Ka shumë, po për shkak të mësimit edhe aty nuk mujmë shumicën mimori, kemi për zhjithë do si janë, do si më qepë, do për mi matë, si boj matjet ma shumë, e sa na vyneve për mi kompletu maskat, po të shumë të s'kemi mujtë mi marë, se kemi marë për tjera sene, ju për shamull për qepje ju i komorë që ata musim duhen, edhe kanë tani për një, ne kemi një projekt për me bo për ruetjen kundrej COVID-19, ata kanë me hamerë më vizatu ato masat mbrojtëse që është janë qësh më rujtë fëmija, edhe mi kapë në për shkolla, ata janë për vizatim edhe për ato, do më thoni kemi ato grupe tjera për tjetër diçka. Për që këj grupi është për qepjen e maskave. Po mirë, këj grupi ka kalun në për kriterë, në për teste, a kjo po është, janë grupë vullnetare? Ja, grupë vullnetare, këtu kush ka qef, kush është të interesume edhe kush ka pak prirje, për shamull për këtu, e kemi marë, se kështu këtë diçka kriterë tjetër e si s'ka pas, e është kjo mësimi i bazuar në projekte që zhvillohet, edhe për që ata tani kemi zgjedhë do si kanë matë qef, jënë pak matë priru, nështë edhe matematika, dikujna nuk i shkon atje, nështë këtu ka ma prirje, do më thonë i ndimon edhe atje për notë, si këtu nuk do më thonë veç me ditë pjesën teorike atje, për nështë këtu dirë mi bo matje, të premjet e ato edhe ato jënë kretë matematike dhe mundet më jetës për para. A ka në literatur për kaqëse, për shambull, për këta? Për qepjen maskave jo, se na, nejse, ne për qepjen në përgjithësi e kisha. Po, për qepjen përgjithësi mujë më pas, po këta nuk janë, adjen janë tri për më bo qepje tjera. Na jemi shku një ditë me grupin e nxonësa, atë një rëba qepë se këtu një stok, i kemi këshyur pak ajo nga ka të regu që shprejhet, që sa për sa masat e për me pa dhe këta nxonësat mujë aty, ta shëta në basë që sajna i kanë morë masat, i kanë morë ato prejme të krejt edhe i din tash mi, pre, mi kip. Veç edhe qepjen tani këtu më janis, në njërë pak ma intenzive duhet ta shkruave të fundit, desa të jemi stabilizu njëherë jo me nxonca, jo desa u bo materiali drejtori, desa në asigurej, edhe desa e vendosim cilin materiali me morë, cilin është ma i mirë këtu për maska, adhem puna për mësë më pas alergji, ose mësë më, edhe morën gjyre në bardë puna se e lahet, është ma i përzihet, është ma i dezinfektume, edhe më konë pak ma i poqë. Profesoresh, atëherë ne po presim edhe për pak qaste, për dheri sa të bojnë 2 ose 3, sa po presni që të bojnë tja? Po, në mujmë një me presë se duhet njëherë, duhet me nëru tani këto, nëse dojmë me bo logën, duhet me nëru krejtë këtë pjesën, e për me qitë logër, nëse dojmë veç me bo qepjen, mujmë me qepë, me njëherë ajo është pak ma e letë, e shenë jo me njëherë qepën, po për logëm një qitë shkën prunë se duhet me nëru këto, edhe ajo vanën tani desa të qepë logën e... Mirë, atër na po presim pak edhe logën të shofim se si po qepët, po edhe një pytje të fundit, mandej do t'i presim deri në fund këto. A je knasni me kushtet edhe me kapacitetet që ofran kjo lami? Po, këto është mirë, edhe është mirë për nxonca, edhe na këtu i kemë mendimin e drejtorit, edhe këto, edhe këta organizata që na i kanë pru këto mjetë është shumë mirë. Kjo është makina ma e reja, do më thonë është kretë digitale, i kemë, nuk kemë kur gjatë diçka se më herë, është shumë letë më punu me ta, edhe nxonca tani jënë të interesume edhe jënë mirë. Kështu të informum për ka ta nese me digital pak ma shumë din, se janë tri, merën të në kohën, vësi mirë janë.
Tani këtu jemi në kabinetin e kemisë, ku nxënësit që po i shihni po planifikojnë akoma se të përgatisin për ma thellësisht na tregon edhe profesori Gjavit Imeri që kemi në intervistë. Përshëndetje profesor. Përshëndetje. Si po kalon? Mirë, shumë mirë. Atëherë, fillimisht desha ju përshëndes televizionin Radio Fontanës dhe kohën që keni gjetë të ardhni këtu të vizitoni shkollën Agjizeka dhe edhe laboratorin e kimisë. Ky është pra vendi ku zhvillohet një numër i eksperimenteve kimike në landën e kimisë. Sa lloje të eksperimenteve zhvillohen? Po mund të bëhen për shembull gjatë vitit një 10-15 eksperimente mund të bëhen. Është kogja fort, është i pajisur me substanca dhe me mjetet e ndryshme laboratorike, kështu që jemi kënaqur. Me një fjalë, kushtet janë të mundshme, janë të zhvillohen eksperimente ndryshme kimike. Shumë mirë. Vitin e kaluar ne kemi zhvilluar landën e kimisë krejtësisht në laboratorin e kimisë, do të thotë ana teorike, mbasaj edhe ana eksperimentale, të dyja janë inkorporuar njëra me tjetrën. Profesor, a na tregon se çka po bën ai grupi i nxënësve atje? Grupi i nxënësve po punon në përgatitjen e dezinfektantit. Po. Pra kjo është një grupi nxënësve të cilët ne kemi shumë grupe këtu, mirë po ky është grupi i cili ka vetëm përgatitjen e dezinfektantit, sepse është një aktivitet i cili bazohet në mësimi i bazuar në projekte. Këtu inkorporohen edhe një 3-4 grupe tjera, ku janë të përfshirë të gjitha landet, edhe landa sociologjisë, edhe landa informatikës, edhe landa anglishtes, dhe të gjithë nxënësit pra këtyre grupave punojnë pra që të kemi një projekt të përbashkët nga këto landë. Se jo vetëm landa kimisë, mirë po të gjitha pra. Edhe anglishtja e ka rëndësinë e vetë, mandej edhe fizika rëndësinë e vetë, edhe landë tjera, informatika, kështu me radhë. Atëherë, me sa po shifit, kjo është dezinfektant? Po, kjo është dezinfektanti, po, që ne kemi përgatitur në shkollën këtu, në kabinetin e kimisë. Dezinfektanti në veti përmban me bazë është alkohol, dikun 70% është alkohol. Ndërsa pjesa tjetër kemi disa substanca tjetër, kemi peroksid hidrogeni, është 3%, është mjet i mirë dezinfektues, është glicerol dhe ujë i distiluar. Është i thjeshtë, mirë po shumë praktik, shumë lehtë mund të bëhet, mirë po poeta ka qenë se nxënësit pra të kyçin në projekt. Nxënësit ju ka dukur jashtëzakonisht interesant ky projekt, sepse a ka efektin e të njëjtë sikur ne që i blejmë në fund. Është i njëjtë bile më mirë se që i bleni, sepse kjo është krejt natyral. Do të thotë se aty nuk e di, unë jam kimist, nuk di se çka kanë brenda, se çka kanë brenda në dezinfektant, mirë po këtu e dim saktësisht se çka kanë brenda. Meqense baza është alkooli. Tani parafërsisht se si marrohet, si bëhet kjo përgatitje. Për shembull, për të përgatitur vetëm një moment. Që për 20 litra, kjo vajza mund të më na thonë, a mund të më kompiruar? Po, si jo. Si që vajtë? Pa tjeta, po na tregonë se si e kene përgatit. Po. Kure kem përgatit pra dezinfektusin me 20 litra, i kemi vendos alkohol 14 litra, peroksid oksigeni 400 ml, ujtë e distilum 5.35 litra dhe glicerin 250 ml. Tash për me pa edhe që shë kemi ba dezinfektusin, e kemi ba për 1 litra. Për një liter dezinfektus i vendosim 700 ml alkohol, i vendosim 20 ml peroksid oksigeni dhe 0.27 litra i vendosim ujtë e distilum dhe glicerin. Mirë, a po fillonim me përgatitjet? Po. Me çka shkon më së pari edhe një herë? Vazhdojmë me alkohol. Me alkohol. Pastaj me peroksid, po kemi sasitë. Po. Pastaj vendosim ujin e oksigenuar dhe pra hedyrë dhe në fund e vendosim glicerinën dhe aromatizues. Aromatizues si pas nevojës, si pra kemi aromë. Pra në mjë që të tripika, në mjë që tjetë këtë aromë së më të mjë. Aromatizuesin e pregatisni ju, apo... Jo, aromatizuesin e morë në banatore, sepse nuk kemi mundësime me pregatit aromatizuesin. Ujtë e disiluar kemi mundësime pregatit, kemi atje aparatin për disilim, dërsa alkoholin e toj kemi morë këtë në laborator. Duhet me falendërua drejtorin e shkollës se është shumë mirë në ka gjetë ose në ka jep mjetet të cilat, do të mjetet financat për blerjen e substancat të cilat kanë qenë të nevojshme për përgatitjen e këtij dezinfektanti. Mandej edhe drejtorin e drejtoratit Ajrushin, do të thotë ka qenë se kemi blerë dikun afër 50 litra alkool për të përgatitur dikun afër 70 litra deri 80 litra dezinfektant.
A përdoret brenda shkollës kjo po? Kjo krejt përdoret brenda shkollës, përdoret nxënësit dhe personeli asimor, më dhe dezinfektimi shkollës mund të mbetet me ato pompat që janë pak më të mëdha. Në fund të javës do thotë mund të përdoret për çdo gjë. Sa i përket dezinfektimit. Mirë, atëra po vazhdoni ju lutem. Edhe ko pas kohë, nëse nuk pritoni, na tregoni se çka po bëni. Po. Alkohol kemi vendosur 700 ml. Kjo është alkohol i pastër apo? Kjo është alkohol diku 98%, 99% është alkohol i pastër, do të thotë vetëm pak ujë. Pastaj vendosim 20 ml për të dosiçën. Në modin ku na vendi gojë ku 20 ml më aty. Sa është edhe 20 kod. A duhet të çndroj apo të futet në ndonjë preparat? Jo, nuk duhet përgatitje. Përgatitje, ja, s'kemë nevojë sepse është me bazë është alkool, nuk ka nevojë të futet ndonjë preparat ose përgatitje diçka tjetër, vetëm duhet me rujtë në temperaturë jo të larta, në temperaturë diku në 10-15 gradë Celsius, çfarë kemi në laboratorin kimik, tu mos zhvillon ndonjë reaksion kimik. Sepse nëse lihet për shembull jashtë, atëherë mund zhvillon ndonjë reaksion kimik nga rrezet e dielit. Po çka mund të jetë ai reaksion? Reaksion mund të zbërthyj këto substancat të certë brenda. Edhe mos e pas efektin, çfarë dëshirojmë, mos e mund me fat efektin negativ. Po këta çka është tani? Këta është ujë destiluar. Ky është ujë destiluar. Ujë destiluar. Ata maherët ishte... Ishte peroksid hidrogeni. Peroksid hidrogeni. Peroksid hidrogeni. Është një substancë e cila është dezinfektuese mirë, ku 3%. Në treg vjen dikun ka 38%, mirë, po këtu në e hollojmë, dikun në 3% dhe pastaj përdorim për nevoja dezinfektuese. Kjo është? Kjo është aroma. Aromat? Ta ka aromatizus që jesim 2-3 pika në mënyrë që kepë një aromë pak. Në... Janë të mjaftush me 2-3 pika? Ja, pa, sa duhë se aromat janë zakonisht forta, janë të përqëndruarë, dhe pastaj e mushim dhe në 1000 litra ujë dhe kemi një dezinfektant. O shumë i thjeshtë, mirë, por shumë praktik. Dhe për momentin, me qenë se përjetojmë në kohën e pandemisë, në kohën e COVID-19, një nga masat mbrojtëse është edhe dezinfektanti. Po, natyrisht maska dhe distanca. Ky është i gatshëm tash? Ky është i gatshëm, po, shumë i gatshëm, mund të më përdor kur dun. Sepse kemi alkool. Alkooli zakonisht është mjet i fortë dezinfektues që shkatron virus të mikrobe të ndryshme pikërisht virus këtu në radhë. Do thotë është mjet jashtë zakonisht i mirë, edhe kosto e tina nuk është shumë e madhe në krahasim me ato që i blejnë për shembull në shitoret tona, kosto është më ulët. Ndërsa kemi përdorur për mimush këto, këto kemi qenë në burrë diku 20 litra, këto kemi vendosur këto këtë farë çepin këtu, këtë farë për me lëshu për mimush gotat, shishet. Shishet kryesisht për morën të shishet që kemi përdorur përpara si dezinfektant. Si dezinfektant, mos e bëm marak se kolli për substancave të ndryshme këtu. Unë si jam mësu hala. Edhe pastaj mbushim ato shishet. Do thotë kosto është shumë më ulët se sa me blen në supermarketet tonë në Shqipëri, në tregë, në tregë. Pra, shikues të nderuar, gjimnazi Haxhi Zeka përgatit edhe dezinfektues për nxënësit e saj. Këtu tash përveç që dezinfektantit, këtu natyrisht që përgatisni edhe preparate të ndryshme. Atër t'ju drejtohemi pak edhe nxënësve, të shohim se çka din tjetër këta me bën në këtë laborator. Në laboratorin kimik ju jeni? Unë jam Laurita Bajramaj. Pa tjeta gosh. E dërnis të smonë. E dërnis, a për në atërgën, që ka din tjetër me bonë në laborator? Në laborator e dim fosforilimin, gjendjen acidike dhe bazike, ku mjetët e punës janë gota laboratorike, kemi acidet, kemi acidet, bazat dhe kriperat, e kemi se si shëndrohet në ngjyrë të kuqe, në efektin bazik,
dhe në efektin acidik kur nuk merr ngjyrë fare. Po ju? Po, së bashku me profin Gjavit i Miraj, e kemi bërë pra një eksperiment, ku e kemi vërtetu bazititetin, aciditetin dhe neutralitetin, kriprave acideve dhe bazave. Në eksperimentin e fundit, e kemi morë tri lojët e kriprave, kriprat neutrale, acidike dhe kriprat bazike. Si krip bazike e kemi marë në A2CO3, si krip neutrale e kemi marë në ACL, pra kripin e kuzhinës, dhe si krip acidike e kemi marë me GSO4. Si indikator për tregimin e aciditet, bazititet dhe neutralitetit, e kemi marë e kemi vendos fenolftaleinën, ku ne e kemi marë tri gota laboratorike, tri e proveta me kripra të ndryshme, pra me kripra bazike, acidike dhe neutrale, dhe e kemi marrë edhe ujin e distilum. Së pari kemi vendosë tri lojët e kriprave në tri gotat laboratorike, pasta e kemi vendosë ujin e distilum, dhe në fund e kemi vendosë fenolftaleinën, që është si indikator, ku e kemi pa që të mjedisi të kripra pra neutrale dhe të kripra acidike, ka marr pa ngjyrë, ndërsa te kripra bazike ka marr ngjyrë të vjollë. Faleminderit. Mirë po, do shikues atje se po na kthyrin thonë, "Hej, unë kritë niva po tybe mora vesh çka tha." Apo na zbërthejn pak më saksisht, më thjesht se çka në të vërtetë, po? Kështu. Hajde profesor. Kjo është shumë mirë. Po. Mirë, po tash ne kemi kripat acidike, kripat neutrale dhe kripat bazike. Kripat neutrale që kjo neoacileja, kripa e gjelës, ne që e përdorim në jetën e përditshme. Po. Dhe kjo nuk guxon të jetë as acidike as bazike, sepse shkakton dëme të jashtëzakonisht të mëdha në organizëm. Për atë arsye e masim tash me atë indikatorin që është një fenolftalein, ose kemi indikatorin dyshëm letër lakmusit, edhe e tresim kripën e gjelës, e futim letrën lakmusit ose fenolftalein dhe dim saktësisht se a mujmë përdor atë krip për nevoja ushqimore apo nuk mujmë përdor për nevoja ushqimore. Në qoftë se na del për shembull letra e kuqe, ngjyrosen me të kuqe, nuk guxojmë përdor, ose e katërt nuk guxojmë përdor, që është mesi acidik dhe bazik, mirë po kjo kripa që përdorim është neutra, nuk është as acidike as bazik. As bazike. Do të kam një foto që e kemi bërë gjatë eksperimentit. Apo e fokuson te kamera të lutna? Vesh ktheja nej, vesh ktheja nej, ça ashtu, maje ça ashtu. Atër vazhdo me fol, çka the? Po, këtu e kemi... Këtë maje ça ashtu te kamera? Po, këtu e kemi vërtetu se të kripra acidike dhe të kripra neutrale pra ka marë pa ngjyrë, dërsa të kripra bazike të A2CO3 ka marë ngjyrë të vjollëse, dhe këtu me këtë pamje pra vërtetu që cilat janë kripra acidike, bazike të neutrale edhe në bazë të ngjyrës të tyre. Neutrale. Apo në osele. Neutrale. Soda bukve, kjo që përdorim, na kjo është krip pak bazike, që kjo soda bukve, për atër syrë përdoret, ku dham lukë, dhe atër e zvuglan aciditetin në lukë. Do të ta që do eksperiment që ka të bëj, që i bëjmë në laboratorin e kimis, ka të bëj me jetën e përdirshme. Flasim për substancat të cilat ne nevojitim në jetën e përditshme. Ky është një shembull i mirë që e dha edhe nxënësja, njëkohësisht edhe profesori, sepse me të vërtetë ne si njerëz duhet të shohim se çka më konkretisht po hajm. Duhet të shohim se a është e dëmshme për neve apo jo. Natyrisht. Pra atë një analizat kimike që bën substancat të dëmshme ose gjëra ushqimore edhe të dim saktësisht se çfarë gjera ushqimore ne po konsumojmë në jetën e përditshme. Apo një analizat të tjera, për shambull, për kuriozitet kështu të ndonjë ushqimi, ndonjë pije? Nërë analizat nuk e mbohë të një pijeve të ushqimi, vetëm me kombo një analizë, unë e vetë e mbohë të kësi uthullës, edhe mora uthullë 9% që shumë në ty, edhe dëshërota me ditë a është 9% apo nuk onë 9%. Edhe dulë saksisht që, dykun, që aty dykun afrë 9% ishte kjo që e kemi me demek i vjedhin ka pak në 2 mililitra, po, 2 mililitra po, se nuk duhet bashkë 9%, mirë po e bon analizat dhe me analizat dushme kimike ne përcaktojmë edhe sasin për shamu. Pa. A është 9% apo 10% apo 2% e kështu me radhë. Edhe më duhet parafërsisht 9%, jo kretë, mirë po parafërsisht duhet 9%. Në eksperimentet tjetër që kemi zhvilluar në kabinet në laboratorin e kimis, e kemi morë një gotë laboratorike dhe në të kemi vendosur letrën filtruese. Dhe në një gotë tjetër kemi morë ujë të pishëm dhe kemi morë një shkumës, cilën kemi cuptuar dhe kemi përzier me ujë në pishëm.
Pastaj ata ujë e kemi vendosur në letrën filtruese dhe kemi vërejtur atë se copsat e shkumësit kanë betur në atë letrë, kurse ujë distiluar ka kaluar në pjesën e pështme. Faleminderit. Gjithashtu. Profesor, nëse s'kemu shtu diçka, ne të falenderojmë shumë. Ja, unë ju falenderoj dhe ju më që kini gjithë kohë dhe kini në laboratorin e kemisë dhe në gjimnazin Azizeka. Nuk kemi vetëm grupi jom që ka punojnë në drejtimin mësimi i bazuar në projekt, mirë po edhe grupe tjera, brenda shkollës, profesorët e tjerë, të cilët po punojnë bashkë me nxënësit, se poenta është që nxënësit punojnë projekte. Jo, ne, mirë po, ata neve po na trajnojnë, ne po i trajnojmë nxënësit. E komposit të nxënësit është shumë atraktive kjo punë me projekte, sepse kapet, pra, merret diçka pra mënyrë praktike për bën këto aktivitete dhe për nxënësit është jashtëzakonisht e mirë. Jo në grup. Ka interesim të nxënësve? Shumë ka interesim të nxënësve. Çasta mërmendja dhe kemi nxënës për më jashtëzakonisht mirë, vetëm që duhet më punu më pas mundësi edhe financiare dhe me plecu këtë laboratorin e kemisë, ne kemi disa substanca këtu mish, po ishin koqat vjetra dhe nuk po reagojnë, më mujtë me furnizu dhe me substanca tjera, atër do të ishte dhe me mirë për nxënës, sepse ona praktike të edin, o shumë atraktive se sa me formula në... Shumë e vërtet. Do të ona formula orë, do të që shkruat në tabele, duhet mu bodhen praktikë, edhe në laborator. Pra shikues dhe dëgjues të radio televizionit Fontana, kjo ishte e tëra që kishim përgatit në gjimnazin Haxhi Zeka për emisionin direkt. Por me holësisht përbesoj që me shumë qka unë njoftuat edhe ju vetë, pra si për fundim kishim tre të infektuar nga personeli i kësaj shkolle, gjithashtu nxënësit janë, deri tani nuk ka të raportuar për ndonjë infektim të mundshëm. Me një fjalë tjetër, e patë edhe ju që disiplina dhe organizimi i procesit mësimor ishte në nivel. Ne këtu ju përshëndesim e deri në emisionet e radhës, miru pafshim dhe miru dëgjofshim.